është votu ligji për sigurime shëndetësore në kuvendin e Kosovës, nuk kanë guxim se e din që ju kushton shumë. Se nuk punojmë në edukim, nuk investojmë në edukim. Projektin tëm që tash i kemi bërë 10 vjet funksionimit, a besoni që asnjë cent, asnjë ministri i arsimit, asnjë qeverisë ka jap? Asnjë cent nuk e ka jap për 10 vjet për edukim. Që edukimi është parandalim, është parandalim, është kursim i paros. Kursim i paros, edhe për prindrit, edhe për shtetin. Po. E nuk punojmë. Edhe i paros për personin vetë në tardmën, se nëse nuk kujdesim i për dhëmt, edhe për dhëmt të qumshtit, nëse kujdesim i keq, atër kemi më pas probleme më avon, kemi më pas nevoj për proteza, për implante. Po, që jënë edhe të kushtushme, edhe kur nuk ndihesh rahat me to. Edhe me atë gjithë,